Banorët e pallatit me numër 1062, në lagje me numër 7 në Durrës, janë hedhur sot sërish në protest. Shkak është bërë njoftimi që u ka ardhur për prishjen e pallatit 6 katësh, ndërsa ishin në pritje të restaurimit të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Nga grupi i konstatimit të parë, pallati është vlerësuar me dëme të mesme, DS3, në mure kryesisht, ndërsa një inspektim tjetër e ka klasifikuar pallatin si DS4 me vendim demolimi. Banorët kanë dëgjuar dy vendime që bien ndesh me njëra tjetrën, ndaj dhe shprehen kundër prishjes së pallatit. Ata thonë se specialistët që kanë firmosur prishjen e pallatit janë në hetim nga spak. Problemi qëndron që ne jemi lajmëruar vetëm para 2-3 ditësh për pjesën që pallati ka dalë për shëmbje, për devolim. Ndërkohë që gjatë gjithë kësaj kohe kemi ditur që është për rikonstruksion. Patëm një takim me kryetarin e bashkisë. Na la fatin kohor për të pasur mundësinë për të lëvizur gjërat, sepse këtu pallati vazhdon të jetë i banueshëm. Shumica e banorëve janë brenda. Plus ka shumë banorë që kanë ngelur jashtë vendit për shkak të pandemisë. Janë në për ndryshme. Jo, nuk kanë ndjenjë. Dhe na shkarkuar që ne si banorë t'i lajmërojmë me njëri tjetrin. Ekspertiza finale që na është dhënë për demolimin e pallatit nuk është korrekte. Duke qenë se ajo është e hartuar vetëm me 16 reshta, ka vetëm dy firma nga një inxhinier dhe një arkitekte. Që vetëm brëm morën vesh, janë akuzuar për pjesën e shëmbjes teatrit kombëtar, janë të njëjtat persona që kanë firmosur dhe shëmbjen dhe demolimin e objektit që ne po flasim këtu. 3 ditë më parë, krejt rastësisht, nga një oficer i policisë, kemi mësuar se pallati do të prishet. Ndërkohë për 2 ditë me radhë ka patur një reprezalje të shtuar nga ana e strukturave të bashkisë të policisë bashkiake, të cilët u kanë kërkuar me ngulm banorëve të dalin brenda 24 orësh për shkak se sipas tyre pallati ishte i pabanueshëm dhe fakti që banorët qëndrojnë dhe kanë jetuar për 6 muaj pas tërmetit këtu është e paligjshme. Tani dyshimi i banorëve është që të akti ekspertimit që ka ardhur nuk e arsyetojmë do të është i sakt apo jo, por duke u nisur nga inxhinierët tjerë ose nga banorët që janë konsultuar me inxhinier privat, thonë që nuk është akt ekspertizë e thelluar. Ekspertiza e dhënë nga Instituti i Ndërtimit vjen vetëm me 16 rreshta, ndërkohë që kjo ekspertizë sipas komunitetit të banorëve, të cilët janë edhe kanë bërë publike me njerëz të tjerë, nuk është e saktë, është një copy-paste e marrë nga kompjuteri. Por banorëve nuk ju është lënë as mundësia që të hapin çështje gjyqësore, ta kërkojnë këtë nëpërmjet drejtësisë. Është e shtunë e diel, gjykata dhe prokuroria janë mbyllur, vetëm dje banorët kanë kontaktuar një avokat, por për shkak se shtuna dhe e diela është ditë pushimi, pritet e hëna. Deri të hënën, pallati sipas policisë bashkiake duhet të jetë boshatisur, duhet që ekspertët gjenjo të hënën ose të martën të aprishin. Pallati 10062 ka 36 apartamente nga 18 se cila në hyrje. Një hyrje me 18 apartamente ka rezultuar me dëme. Hyrja tjetër e pallatit ka rezultuar me dëme më të mëdha. Sipas ekspertëve privat që kanë kontaktuar vetë banorët, 9 apartamente kanë probleme për të cilat duhet ndërhyrje, ndërsa pjesa tjetër jo.